një drejt për së drejti, zotin Berisha, është çelur fushata elektorale në Roskovec, nga koalicioni bashkëfitojmë, dikin fjallën e zotin Berisha. Zotin Luan Baci, deputet dhe drejtues politik i shtabit të qarkut të firit. I ndëruar zoti Emel Xhaxhaj, kryetari Partisë Demokratike të Roskovecit. I dashur zoti Erdit Hazizaj, kryetari ynë i ardhshëm i Bashkisë Roskovecit. Të dashur kandidat për qytetar të parë të Bashkisë Firit Evdar Kodheli, zoti Shanaj Mallakastrës, i dashur zoti Gjika, kryetari Partisë Demokratike të Firit, Lezër Motra, zonja e zotri. Ju përshëndes përzemërsisht dhe u falenderoj për këtë pritje të zjartë. Shpreh kënaqësinë e madhe që unë kam të paraqes sot para jush kandidatin për kryetar të ardhshëm të Bashkisë Roskovecit, zotin Erdit Hazizaj, një nga bijtë tuaj më të mirë, më të aftë, më të ndershëm, kandidat i cili së bashku me 60 kandidat të tjerë të koalicionit Bashk Fitojmë në mbar vendin, nuk janë më kandidat të kryetarit partisë, as të kryesisë partisë, por janë kandidat të besimit tuaj, janë kandidat të votës suaj, janë kandidat të lirisë. Dhe kjo përbën një risit, një rëndësie të jashtëzakonshme me të cilën ne lam mrapa dhe shkëputemi nga një praktikë përfaqësimi dhe vendosim standardet më moderne të përfaqësimit të qytetarëve. Vendosim dignitetin e tyre, vullnetin e tyre në piedestalin që meriton. Unë ju garantoj ju se Erdit Hazizi, me përkushtim të madh, me ndershmëri, me aftësi, do bëjë çdo gjë për të ndryshuar jetën tuaj, për të përmirësuar kushtet e jetës suaj, do përdor me transparencë të plot para se cilit prej jush çdo qindar të taksave tuaja, do bëjë gjithçka në përputhje me programin e partisë që i përket, për suksesin e firmave dhe të biznesit në këtë bashki. Ne jemi parti e taksave të ulta. Ndaj dhe me fitoren e ti, barra fiskale për gjitha bizneset në këtë zonë do të psoj rënje shumë të madhe. Ne jemi parti e besimit tek familja. Ne besojmë se një familje e suksesshme, një familje e begat, një familje e gëzueshme është kushti gjitha kushteve që shoqëria jonë të zhvillohet, të ecë sigurt drejt të ardhmes. Ju garantoj se në epiqendër të përpjekjes së Evdarit do të jenë familjet dhe fëmijët e Roskovecit, do të jenë shkollat, kopshtet, shërbimet sa më të mira. Miqtë e mi, ju e shihni se Edi Rama me ekipin e tij ka marrë lopatat për të mashtruar qytetarët. A e dini ju? A e dini ju
se qa pse paracitet duke hapur ato gropa para jush. Së pari, a e din se kandidatët e ti që kanë dalë nga bodrumet dhe shpelat e mafjes nuk mund të balafaqohen kur me Erdit Hasimin. Megjithatë, Majlinda, në qoftë se të ka mbetur minimumi i përgjegjësive para qytetarëve të Roskovecit, hajde në këtë shesh dhe bën debat me Erditin, shpjegoja unë i qytetarëve se çfarë do bëni për 4 vite që vijnë. Po ti nuk vjen dot. Nuk vjen dot sepse aq sa të mund dal si motra jote në Tiranë, Olta Gjaçka apo Ballukja, aq mund dalish ti të balafaqohesh me rivalin tënd që vjen nga vote e lirë. Po dole ti në debat me Erditin, të dalin llogaritë bankare që mirje bashkë me një avnicjapin, pensionet e invalidve, i fusjen bank, mirje fitimet, dhe pastaj lija ata pa pensione. Jam bathje dhe për Antalja, apo për pushimet të tjera, kurse halëgjit, i lije të numronin kafshatat. Nuk del dot, thash dhe njerë, je si motër siameze me Olta Gjaçken, ti me drogën, ajo me drogën. Po, po, se të ndjek aju, e ke pasysh, ajni pi burrit, që ishte dhe shofer yta, më stani ishte, më tha, po jo, që shkoj edhe në nxirje. Jo, jo, hajde, sigurisht është droga që të rikandidon ty për sëri këtu. Se ti, për shërbime që i ke bërë Roskovecit, duhet kishe dhanë dorëheqjen të paktën 2 vite para. Ndaj dhe, nuk vjen dot. Ju ke prish shtëpi demokratëve vetëm hakmarje, po të garantoj se do shkosh për ndjeke penale për çdo shtëpi të prishur për hakmarje. Nuk vjen dot me Erditin, sepse i preve në vruzit, pensionin dhe djali 14 vjeçar shkojnë parajs, për duke peshkuar për të majtë familjen e ti. Nuk ke vend fare, ti më mirë jep dorëheqjen, mos kandido, se probleme serioze ke me qytetarët e Roskovecit. Këta janë të gjithë një lloj. Këta ku ti kapish një lloj dalin. Po, edhe ajo e merë këshiltare, bën këshiltare, buri saj, bos kryesori drogës, ajo qonë të drogën ministri të jashtë me pasaport diplomatike. Një sekt si këta nuk ka. Nishtemi. 14 maj është një datë shumë e madhe. Është një datë në cilën ne, e vërteta është që votojmë vërtet për qeveritarët vendorë, por votojmë më shumë se kur, për vetën tonë, për të ardhmen tonë, votojmë më shumë se kur, për të ardhmen e Roskovecit, të ardhmen e Firit dhe të ardhmen e Shqipërisë. Ne jemi në këtë shesh sot në një moment kur vendi po shpërbëhet, në një moment kur Roskoveci, tokë e të gjitha pasurive prallore, vend i njerëzve punëtor, vend i burimeve të mëdha naftës, i fermerve të shkëlqyr, nuk degaton,
banorët e vetë. Nuk i prosperon ata, për kundrazi, ata detyrohen të largohen, ata detyrohen të përcjellin fëmijët e vetë, jashtë vendi, shkojnë dhe të punojnë në vende tjera. Pse kjo? Çfarë ndodh? Unë ftoj çdo socialist, çdo demokrat, çdo të paparti, të shtrojmë pyetjen. Çfarë po ndodh me ne? Dhe nëse shpjegojmë, u japim përgjigje të drejtë të ndeshme këtyre pyetjeve, atëherë jam i sigurt se do marrim vendimet më të drejta. Pse po ikin fëmijët tanë? Fëmijët tanë po ikin sepse rrogat tona janë aq të ulta sa as plotësojnë dot, as kërkun nevojat e tyre. Pse po ikin fëmijët tanë? Fëmijët tanë po ikin se shkollat, dyrë të universitetëve praktikisht po thua janë të mbyllura. Pse po ikin trit tanë? Po ikin sepse dhe kur marin diplomen nuk gjajnë punë dhe kanë diplomen vetëm si bilet për të ikur nga Shqipëria. Pse po ikin? Shqiptarët, po ikin se pasuritë e tyre, nafta, pyjet, minjerat, ujrat, janë shtruar në një mallkim për ta. Nafta kishte rentën. Akti i parë që bëri Edi Rama hoqi rentën, por renta ishte e juaja, ishte e komuniteteve lokale, në të gjithë botën përveç të sistemet koloniale, renta u takon komuniteteve lokale. E hoqi. E hoqi sepse e blen, e blen si për marsit e naftës. Pse po ikin? Pse s'ka? Pse ka varfri? Ka varfri sepse u katadisem me rrogat më të ulta në rajon. Nuk kemi qenë të mkëmur në njëherë, të pasur në njëherë. Por problemi është se para 13 vite, para në vitin 2013, ne kishim rrogat më të larta në rajon. Dhe ajo ishte shpresë, ishte një gjitje. Kurse tani, na vjedhisin fund të tjerve dhe natyrisht, nuk shojmë dritë të tunel njërësit. U kujtuat të flasë për rogat. U kujtuat të flasë për rogat. Vetëm pasjek dhe lancova nga sala në salë, miting, unë miting. Tiranin e ti me varfrin. Dhe si foli, pristi si foli. Si foli. Nëzori presidentin, ja rrita rogën 4.600.000 lek. Po cili shqiptare kishte problem rogën e presidentit, mor zotri? Më thoni pak, me gjithë respektin, po si ishte rogën e presidentit problemi i qytetarëve shqiptarë? I rrita rogën, thot, nxori admiralin. Po cili ushtar kishte problem rogën e admiralit, sa me rësas me admirali? Gjysë me ushtarve kanë dhënë dorëheqjen, i mbajnë me detyrim, se kanë firmos kontratat, roga që marrë në shqesharake, dhe tani talet kalon nga takimin takim, doris rogat, mashtron, talet me varfrin e njerëzve, s'mund të rritet roga minimale, kur në 900 euro, brenda një viti, sepse, po të qosh 900 euro rogën minimale, të pak të minimumin 90% si përmarje falimentojnë me njerë, shet ignorancë, shet pashpirtësi kudo që shkon. Sikur njerëzit nuk dinë asgjë se ç'ndodh në këtë botë. Ka hall të mashtroj, të marr ato vota dhe të vazhdoj përsëri siç ka vazhduar. Ndaj dhe të bashkohemi. Çfarë jemi? Socialist, demokrat?